Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në A2 kundër zhvillimet kryesore, do të ndiqni. Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Republikane i binden dekretit Metës dhe dorëzojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për të regjistruar në zgjedhjet e 13 tetorit. Sot është afati i fundit zyrtar për të regjistruar në këto zgjedhje, por ende nuk ka një vendim nga Partia Demokratike. 30 qershori për Ilir Metën jo vetëm është nul dhe tregon një anshpërinë e maxhorancës, por dhe leximi që i bën opozita është i gabuar. Në këtë mes e pson populli, thot Meta, por për Bashën zgjidhja e krizës kalon vetëm nga politikan me pranga në duar. Vritet me armë zjarri pronari një lokali në Vlorë, plagosur mbetën edhe djali i Arben Beqirajt, si dhe një i afërm i tij. Policia identifikon dhe shpall në kërkim 2 autorët. Përshëndetje, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera në Ditari në orës 13 do të ndiqni. Shpërthen skandali i pensioneve të arta në Bruxelles. Sipas një investigimi të Il Fatto Quotidiano, presidenti në largimi i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker do të ketë një pension prej 22.000 eurosh në muaj, i ndjekur nga Federica Mogherini që do të marrë 20.000 euro. Përfaqësuesja shqiptare e basketbollit për 18 vjeçare mbylli aventurën në divizionin C të kampionatit evropian me një medalje bronzi. Djemt kuqezin të trajnerit Lazimi dominuan në finalen e vendit të tretë përballë San Marinos. 1 në 4 qytetare europiane kanë të pamundur të përballojnë pushimet. Sipas Eurostat, europianët që pushojnë më shumë janë suedezët, ndërsa ata që financiarisht e kanë të pamundur të mendojnë për pushime janë rumunët. Me mesazhet e tij të fundit, ashtu se dhe tek ai mëngjesit të sotëm, presidenti Ilir Meta po deklarohet mbi palët duke kthyer sulmin edhe ndaj opozitës. Zgjedhjet e 30 qershorit jo vetëm janë nul për presidentin Meta, por duhet të jenë një reflektim edhe për opozitën. Me këtë mesazh nis ditën kreu i shtetit, këtë herë duke thumbuar Edi Ramën, Lulzim Bashën dhe Monika Kryemadhin. Fitoret e pretenduara nga maxhoranca që ka fituar 100% bashkive dhe opozita që ka fituar 85% për krahjes së shqiptarëve, sjellin pasoja të rënda që penalizojnë vendin. Opozita duhet kishte marrë pjesë në zgjedhje për të arritur një fitore reale dhe institucionale në shumicën ndërmuese të njësive vendore. Sipas Metës, fitore të tilla penalizojnë rënd të ardhmen e vendit, pasi jo vetëm garantojnë një disfat në 18 tetor për çeljen e negociatave në mënyrë të sigurt, por lën pa mbrojtje nga të drejtat e tyre të gjithë qytetarët shqiptar, të cilët jetën e tyre të përditshme kanë aq të lidhur me shërbimet e pushtetit vendor. Ndërkohë, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Republikane dorëzuan sot në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për të regjistruar në zgjedhjet e 13 tetorit të dekretuara nga presidenti Ilir Meta. LSI dhe PR i binden kështu dekretit Ilir Metës, ndërkohë që Partia Demokratike nuk ka bërë ende asnjë hap drejt 13 tetorit. Pas dorëzimit të kërkesës, sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim Endrit Brahim Llari tha se maxhoranca në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve po sillet si kamikaze me këtë proces zgjedhor, për të cilët paralajmëroi përballje me drejtësinë. Kemi dorëzuar sot kërkesën për regjistrimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim në zgjedhjet e 13 tetorit, tani më me dekret të presidentit të Republikës. Kjo kërkesë vjen pas kërkesës së bërë nga disa parti opozitare KQZ-s që të fillojë me procedurat, e cila në mënyrën politike, kamikaze, të 4 përfaqësuesve të KQZ-s vendosën që mos merrin pjesë në mbledhje. Zgjedhjet janë me 13 tetor, ka një dekret të presidentit të Republikës dhe zgjedhjet janë të detyrueshëm për të gjithë. Kush nga kamikazët e rilindjes në KQZ nuk respekton dekretin e presidentit, nuk respekton kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Shqipërisë, do të mbajë përgjegjësitë e veta penale. Me sa duket, këto i kanë marrë parasysh të bëhen kamikaz të Edi Ramës dhe të rilindjes dhe t'i mbajnë vetë përgjegjësitë që do të kenë në të ardhmen. Zoti Brahim Llari, por Partia Demokratike deri tani nuk ka konfirmuar që do të bëjë një regjistrim. A është ky një shndrim i rakorduar me Partinë Demokratike apo mund të flasim për një përçarje?
Unë kam marrë në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim për të dorëzuar kërkesën për regjistrim. Por Partia Demokratike është indiferente edhe ndaj 13 tetorit, si date dekretuar nga presidenti Ilir Meta për zgjedhjet. Lulzim Basha theksoi sot se kësaj radhe zgjidhja e krizës kalon nga politikanët me pranga në duar. Vetëm zgjedhjet e lira dhe të ndershme me një qeveri tranzitore pa hajdutin psiqik dhe pa ndëshkimin e politikanëve që vollën zgjedhje do ta çlirojnë demokracinë dhe drejtësinë nga kjo bandë kriminale, shkruan Basha, duke përforcuar kushtet e Partisë Demokratike. Basha akuzoi shefin e qeverisë për vjedhje të zgjedhjeve me krimin e organizuar për të plaçkitur Shqipërinë me ta dhe oligarkët grabitqar, siç shprehet kreu i opozitës. Lulzim Basha reagoi në Facebook pas postimit të presidentit Meta ku kritikonte krehun demokrat dhe kryeministrin Rama që duart trokasin fitoret respektive të zgjedhjeve të njëanshme dhe bojkotit të 30 qershorit. Njëjtat mesazhe kreu demokrat i theksoi në takimet me strukturat e Partisë Demokratike. Largimi i Edi Ramës dhe një qeveri tranzitore është detyra e parë për zgjedhje të lira e të ndershme në Kruj. Zgjedhjet nuk janë çështje datash apo ik tiet vi unë, por është betejë jetike për Shqipërinë europiane, deklaroi ai. Nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të jap dritën jeshile nisjes së procedurave për mbajtjen e zgjedhjeve lokale më 13 tetor, atëherë garuesit do të duhet të bëjnë llogarit mirë me pushimet e gushtit. Kapja e afateve sipas kodit zgjedhor përfundon sot me regjistrimin e partive dhe deri në fund të gushtit me listën e kandidatëve. Presidenti Ilir Meta ka zgjedhur periudhën e dytë zgjedhore të vitit, atë të vjeshtës, 15 shtator 30 nëntor, për të caktuar të dielën e 13 tetorit si ditë zgjedhjesh lokale. Nga kjo datë duhet të nisë edhe llogaritja e ditëve për afatet që pararendin një ditë zgjedhjesh. Sipas kodit zgjedhor, çdo parti politike duhet të paraqesë kërkesën për të regjistruar si subjekt zgjedhor në KQZ, jo më vonë se 70 ditë përpara datës së zgjedhjeve. Pra, data 4 gusht ishte afati i fundëm për të dorëzuar në KQZ kërkesën, por meqense ishte ditë pushimi, afati mbyllet sot. Mëtej, koalicioni zgjedhor në shkallë vendi duhet që jo më vonë se 60 ditë përpara datës së zgjedhjeve të regjistrohet. Afati për partitë që duan të shkojnë në zgjedhjet e 13 tetorit është data 14 gusht. Partia politike duhet të depozitojë në KQZ listën shumë emërore të kandidatëve të saj për çdo zonë zgjedhore, jo më vonë se 50 ditë nga data e zgjedhjeve, pra më 24 gusht, por meqense është e shtunë, ky afat shtyhet deri më 26 gusht. Numri i padive gjyqësore për shpifje të firmosura nga kryeministri Edi Rama kundër opozitës ka ngritur në 19, përmes të cilave kreu i qeverisë kërkon 20 milion lek dëmshpërblim. Deri më tani gjykata nuk ka shpallur asnjë vendim për to, duke i shtyrë proceset për në vjesht. A2 CNN ka siguruar paditë e reja. I shohim. Me gjithë paralajmërimet për 40 padi për shpifje nga kryeministri Edi Rama kundër përfaqësuesve të opozitës, deri më tani në dyert e gjykatës kanë bërritur vetëm 19 prej tyre. E kur kanë kaluar 9 muaj nga depozitimet e para, gjykata nuk ka dalë me asnjë vendim përfundimtar. Duket se ingranazhat e drejtësisë lëvizin me ritëm të ngadalt edhe kur paditës është kryeministri i vendit. Regjistrimet e 3 padive të para për shpifje të firmosura nga Edi Rama në gjykatën e kryeqytetit datojnë në 3 nëntor 2018, ndërsa 3 të fundit në 17 qershor 2019. Sipas padive të siguruara nga A2 CNN, në 18 raste Rama kërkon nga 1 milion lek dëmshpërblim nga drejtuesi dhe ish-drejtuesi i opozitës, nga ish-deputet të PD dhe LSI, si edhe nga gazetari Ylli Rakipi e aktivistja Sevim Arbana. Kryeministri pretendon që të paditurit kanë shpifur ndaj tij apo ekipit qeverisës në dalje publike apo në postimet në rrjetet sociale. Shifra e dëmshpërblimit ndryshon vetëm në një prej padive. Në të kreu i qeverisë kërkon $23.000 amerikan dëmshpërblim nga ish kryeministri Sali Berisha për shkak të një postimi të bërë prej tij në Facebook në tetor 2018, ku pretendonte se Rama kishte blerë në New York një këmish $23.000. Të 19 padit janë në proces shqyrtimi dhe në disa prej tyre kryeqeveritari është përballur edhe me kundërpadi. Për shkak të lejes vjetore të gjykatës gjatë muajit gusht, seancat e radhës janë shtyrë për në shtator dhe tetor. Sipas nismës së përcjell me buj nga Rama tetorin e vitit të kaluar, çdo qindarkë fituar në gjyqet për shpifje do të shkojë në fondin e edukimit. Derisa gjykata të shprehet për pranimin apo refuzimin e tyre, kontributi kryeministror për këto 19 padi në fondin e edukimit mbetet 0. Për A2 CNN, Armand Bajrami.
Të shtënat e armëve kanë tronditur qytetin e Vlorës pas ditën e së dielës në një zonë mjaft frekuentuar plazhi, duke shkaktuar 1 të vdekur dhe 2 të tjerë të plagosur. Shënjes të këtij atentati kanë qenë babe birë, si dhe një i afërm i tyre. Policia ka identifikuar autorët e dyshuar dhe i ka shpallur ata në kërkim. Në 4 ditë ndërkohë janë shkaktuar 2 të vrarë dhe 5 të plagosur në Durrës, Elbasan dhe së fundmi në Vlorë. Një i vrarë dhe 2 të plagosur është bilanci një ngjarje të rëndë të ndodhur pas ditën e së dielës në Vlorë. Persona të identifikuar nga policia dhe të shpallur në kërkim kanë qelluar me armëzjarrin në një lokal në zonën e njohur si ish kabinat e plazhit të vjetër. Shënjestër e plumbave kanë qenë Babe Bir, Arben dhe Erges Beqiraj, pronar të lokalit, ndërsa plumbave nuk u ka shpëtuar as i afërm i tyre, Nesim Hodaj. Si pasojë plagëve të marra ka ndëruar jetë në spital Arben Beqiraj, ndërsa fatmirësisht ndodhen jashtë rrezikut për jetën i biri Ergesti dhe i afërmi tjetër Nesim Hodaj. Policia ka shpallur në kërkim 3 persona për këtë ngjarje, ndërsa është zbardhur edhe dinamika e këtij akti kriminal. Nga hetimet dyshohet se agresorët kanë ardhur me një automjet nga Bregdeti dhe pasi kanë qelluar me armë janë larguar në drejtim të pyllit të Sodës. Ngjarja ka shkaktuar panik në zonë duke patur parasysh që është një zonë plazhi dhe mjaft e frekuentuar në këtë periudhë. Shikoj, në kohë që ne pa ngjarje, po thoj ishim krejtësisht barkash dhe kush e kush të futesh sa më poshtë rrerës për të shpërtuar sepse nuk dishe se nga vinin plumat. Ndërkohë që të gjithë ishim në plazh dhe në atë moment fëmijë të vegjël, fëmijë ushtrim komplet barkas, kush e kush hapte rrerën me mjekra që të futesh sa më thellë. Në 4 ditët e fundit, atentatet me armë kanë shënuar 5 të plagosur dhe 2 të vrarë në Durrës, Elbasan dhe Vlorë. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi një ligj të ri për mbrojtjen dhe administrimin e vijës bregdetare. Sipas Edi Ramës, pushtimi i plazheve publike dhe rumpalla, siç thot ai, në administrimin e plazheve të territorit bregdetar në tërësi nga njësitë vendore, duhet të marrë fund. Betejë e policisë së shtetit dhe inspektorateve qendrore qysh nga fillim korriku po ndikon në përmirësimin e situatës, por nuk mjafton, thot ai. Në Vjesht, në Kuvend, ligji i ri për mbrojtjen dhe administrimin e vijës bregdetare nga shteti. Kjo pasuri kombëtare i takon popullit dhe pushimet u takojnë njerëzve, jo abuzuesve të çdo kategorie, shkruan kryeministri në një status në rrjetet sociale. Jo të gjithë europianët kanë mundësi të pushojnë, qoftë edhe në vendet fqinje. Sipas zyrës europiane të statistikave Eurostat, 1 në 4 europian nuk mund t'i përballojë pushimet, kryesisht familjet me një prind apo me prindër të divorcuar. Gjithsesi, edhe kur pushojnë europianët zgjedhin sërish një tjetër vend të Bashkimit Evropian, ku kryeson Spanja, Italia dhe Franca. Një në 4 qytetarë europian nuk e përballojnë dot pushimet e verës. Sipas Eurostat, zyrës europiane të statistikave, 28% e qytetarëve të Europës nuk kanë asnjë mundësi të pushojnë, duke bërë që pushimet të mbeten një dëshirë, ndoshta për vitin e ardhshëm. Mundësi e largët, pushimet duken për familjet me vetëm njërin prind apo me prindër të divorcuar. Por si klasifikohen shtetet, banorët e të cilëve pushojnë më shumë dhe ata që nuk kanë mundësi as për disa ditë relaks? Sipas Eurostat, 90% e qytetarëve suedez kanë pushuar në 2018 në një nga vendet e Europës apo edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa 59% e qytetarëve të Rumanisë nuk kanë bërë asnjë ditë pushimi. Gjermania renditet diku në mes të listës, me vetëm 14.7% të banorëve të saj që kanë të pamundur të përballojnë pushime. Sa i takon holandezëve, austriakëve dhe danezëve, në një mënyrë apo tjetrën, gjithnjë gjen mundësinë për pushime, madje edhe luksi. Fatmirësisht, tekson Eurostat, nga viti në vit statistikat janë përmirësuar. Nëse në 2010-ën 37.3% e europianëve nuk përballonin dot pushime, në 2018-ën shifrat flasin për 27.9%. Po sipas Eurostat, europianët zgjedhin të pushojnë brenda vendeve të BE-s, ku prej vitesh kryeson Spanja dhe pastaj renditen Italia, Franca dhe Gjermania, ku çmimi mesatar i akomodimit është 73 euro për natë.
Mirëkthehemi në vend me zhvillimet ekonomike. Ministrja e Ekonomisë dhe Financave bëri një bilanc të javëve të fundit në luftën kundër informalitetit. Anila Denaj kritikoi mënyrën se si sektorët kanë bashkëpunuar më parë, ndërkohë që theksoi se mekanizmave me të cilat kompanitë u shmangen detyrimeve ndaj shtetit do të vihet fre përmes disa ndryshimeve që pritet të pësojë kodi i procedurës tatimore. Janë inspektuar 2000 subjekte me efektivitet inspektimi rreth 40%. Nga kontrollet e zhvilluara, nga inspektoriati i punës, nga 1400 subjektet e inspektuara me 10.600 punonjës, 38% e tyre rezultojnë me probleme në sigurimin e punonjësve. Gjithashtu, në kuadër të procesit të formalizimit, jemi duke komunikuar me përfaqësuesit e platformës booking.com, të cilët nuk kanë ende përfaqësues tatimor në vendin tonë, për të formalizuar procedurat e deklarimeve të subjekteve shqiptare të regjistruara në këtë platformë. Kjo periudhë ka shërbyer edhe si një moment analize përmes mbledhjeve të evidencave, ku konstatojmë se ka raste që disa subjekte mund të kenë shpëtuar masave të pezullimit si pasojë e vendimeve gjyqësore apo disa mekanizmave anashkalues, duke na bërë të marrim masa për ndryshime në kodin e procedurave tatimore. Dhe padyshim që përshkallëzimi i masave të gjobës do të jetë një alternativë për të konsideruar përtej pezullimit. Ne vim nga struktura të cilat kanë bashkëpunuar më përpara, po jo me të njëjtin intensitet siç po bashkëpunojnë tani, dhe jo me të njëjtën formë raportimi siç po ndodh tani. Mendoj që nuk është një aksion, është një proces i cili kërkon të vendosë pengesë totale i formalitetit dhe të rrisë ndërgjegjësimin që kjo çështje nuk mund vazhdojë pafundësisht në këtë formë. Afati fillimit të zbatimit të sistemit të ri elektronik në vitin 2020 është i pamjaftueshëm për bizneset. Ky është qëndrimi i Konfindustrisë lidhur me nismën e fundit të qeverisë, sipas së cilës, duke nisur nga viti i ardhshëm, të gjithë bizneset do t'i deklarojnë faturat elektronikisht. Industrialistët shprehin shqetësimin mbi kategoritë e subjekteve që do të përfshihen në sistemin e ri, duke cilësuar të papranueshme mungesën në relacionin e projektligjit të kostos që do t'i kushtojë buxhetit të shtetit kjo nismë. Konfindustria vlerëson se bizneset duhet të njohin paraprakisht të gjitha kostot e plota financiare para nisjes së zbatimit të këtij projekti, që do të nisë fillimisht testimin tek një pjesë e bizneseve në muajin tetor. Industria e mishit të derrit rrezikohet seriozisht në kontinentin e vjetër. Qindra mijëra dera janë asgjësuar në Bullgari dhe Rumani pas rasteve me grip deri në shumë fermat e Europës lindore. Mbi 120.000 dera janë asgjësuar në Bullgari në përpjekjen për të kufizuar numrin e rasteve me grip deri. Një lloj afrikan i virusit ka përfshirë shumë ferma në lindjet e Europës. 300 raste të reja u raportuan në Rumani në muajin korrik, ku gjithashtu po merren masa për parandalimin e përhapjes së virusit. Ekspertët janë të shqetësuar për dëmtimin e industrisë së mishit të derrit në kontinent, por disa fermerë në jug të Bullgarisë po refuzojnë t'i vrasin kafshët e painfektuara. Autoritetet në 2 prej vendeve më të varfra të Bashkimit Evropian po përballen me një sfidë të madhe për të bindur fermerët të aplikojnë masa parandaluese. Mendoj se është shumë e rëndësishme që vendi të tregojë aftësitë për të luftuar gripin e derrit. Sëmundja nuk prek vetëm industrinë e gjës së gjallë, por gjithashtu edhe mijëra bullgar që mbështeten tek derrat e rritur në shtëpi për prodhimin e mishit. Kryeministri bullgar Bojko Borisov premtoi se qeveria do të kompensojë pronarët që i azgjësojnë vullnetarisht derrat. Virusi bartet nga derat e egër, të cilët mund t'ia kalojnë edhe derave shtëpiak. Ndërsa është fatal për kafshët, njerëzit nuk rrezikohen nga virusi. Greqia ka ndaluar importin e derave nga Bullgaria dhe ka shtuar kontrollet në kufi. Komisioni Evropian cilëson Bullgarinë, Poloninë dhe Lituaninë si zonat e reja të rrezikuara. 19 të vrarë dhe mbi 30 të plagosur është ky bilanci një shpërthimi që tronditi Kairon në mbrëmjen e së dielës. Mediat lokale raportojnë se një automjet u lëshua me shpejtësi kundër veturave të tjera jashtë Institutit Kombëtar për Kancerin në kryeqytetin egjiptian, duke shkaktuar një shpërthim të madh atje. Qendra mjekësore u evakua pjesërisht, ndërsa shumë automjete u përfshin nga flakët. Megjithatë,
dinamika mbetet e paqartë dhe autoritetet hezitojnë të flasin për një sulm. Sipas tyre, mund bëhet fjalë për një aksident tragjik. Ministri i Shëndetësisë nuk ofroi detaje mbi shkaqet e shpërthimit në një konferencë për shtyp, por urdhëroi nisjen e hetimeve. Mes viktimave janë kalimtar dhe drejtues të tjera automjetesh. Presidenti Amerikan dënoi ashpër sulmet e ndodhura në fundjavë ku mbetën të vrarë të paktën 29 vet. Urrejtja nuk ka vend në Shtetet e Bashkuara, tha kreu i Shtëpisë së Bardhë. Kritikët ndërkohë e akuzojnë atë se ka përgjegjësi për dhunën. Dhuna nuk ka vend në Shtetet e Bashkuara. Me këto fjalë u drejtua amerikanëve presidenti Donald Trump, i vënë në shënjestër të akuzave se ka përgjegjësi për dy sulmet e ndodhura gjatë fundjavës ku mbetën të vrarë 29 vet. 20 persona humbën jetën gjatë sulmit në një dyqan Walmart në El Paso të Teksasit, ndërsa 9 të tjerë u vranë në Dayton të Ohajos. Trump pranoi se ndoshta duhet bërë më shumë për të ndalur sulme të tilla. Ne i duam njerëzit, dhuna nuk ka vend në Shtetet e Bashkuara dhe ne do të kujdesemi që të mos ketë më. Ne kemi bërë më shumë se çdo administrat tjetër, por ndoshta ka ende gjëra që duhen ndrequr. Këto akte ndodhin prej vitesh në vendin tonë dhe duhet i ndalim. Presidenti amerikan i lidhi sulmet me probleme mendore, duke thënë se agresorët ishin njerëz të sëmur, por kritikët pretendojnë se ai është pjesë e problemit me retorikën e tij kundër emigrantëve dhe kundër shtit ndaj kontrollit të armëve. Një 21 vjeçar që u arrestua të shtunën për të shtënat në Teksas, besohet të ketë postuar një dokument online ku e quan sulmin një kundërpërgjigje ndaj pushtimit të këtij shteti nga hispanikët. Autori identifikuar si Patrick Crucius hapi zjarr në dyqanin e mbushur plot me njerëz të Walmart me një armë sulmi dhe u dorëzua pas rrethimit nga policia. Ai rrezikon dënimin me vdekje. Motivet e agresorit të Ohajos, i cili vrau motrën dhe 8 të tjerë të dielën para se të qellohej nga policia, mbeten të paqarta. Connor Betts, 24 vjeç, hapi zjarr në një zonë popullore të jetës së natës në orët e para të mëngjesit. 21 vjeçari që vrau 20 vet në një dyqan të Teksasit dukej si personi më i qetë i mundshëm sipas dëshmive. Duke folur nga shtrati i spitalit, Maribel Latin tha për mediat se Patrick Crucius ju ishte afruar me gjak ftohtësi dhe më pas kishte hapur zjarr. Papritur, ndërsa ishim duke qeshur e duke u argëtuar, dëgjuam zhurmën e të shtënave, por nuk e dinim ende që ishim plumba. Mendova se dikush po hithe fishek zjarre në rrugë, me pas se kuptuam se bëj fjalë për të shtëna me armë. Filluam të përtisnim dhe ushtrim në tokë. Nuk dinim ku të shkonim, nga të dilnim. U fsheja pas një makine që gjendej atje dhe pash të riun që po na qëllonte. E pash teksa rimbushte karikatorin dhe ecste me gjak ftohtësi drejt nesh. Qëlloj 8 herë dhe mu desh të shtiresha si e vdekur, ai dukej si personi më i qetë që kisha parë ndonjëherë. Bashkimi Evropian vihet në shënjestër të kritikave për shkak të pensioneve të majme që u garanton zyrtarëve të lartë. Sipas përllogaritjeve, presidenti Jean-Claude Juncker do të marrë 22.000 euro në muaj pas daljes në pension, ndërsa Federica Mogherini 20.000 euro. Skandali me pensionet të arta përfshin dhe Brukselin. Sipas një investigimi të mediave italiane, presidenti në largimi i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker do të arkëtojë 22.000 euro në muaj, pasi të dalë zyrtarisht në pension në moshën 65 vjeçare. Paga e tij aktuale është 27.000 euro në muaj. Pasti vjen përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme Federica Mogherini, e cila do të përfitojë 20.000 euro në muaj. I njëjti trajtim do të jetë edhe për 21 komisionerët në largim të BE-s, pensioni të cilëve do të arrijë shumën prej 18.000 eurove. Por nuk përfundon këtu. Rregullat evropiane parashikojnë edhe pagesën në një periudhë tranzicioni pas largimit nga puna, që llogaritet nga 40 deri në 60% të pagës dhe që zgjat 24 muaj. Këto privilegje vlejnë edhe për eurodeputetët, të cilët do t'i kushtojnë Bashkimit Evropian nga 9.000 euro në muaj pas daljes në pension. Nga viti 2009, Brukseli ndryshoi moshën e pensionit në 65 vjeç, ndërsa më përpara mund të dilje edhe 50 vjeç. Bashkimi Evropian justifikon këto shuma të majme si një metodë për të shmangur konfliktin e interesit. Shkencëtarët dënojnë ashpër dëmën që i është bërë sipërfaqes së tokës në planetin tonë. Sipas tyre, veprimet e njerëzve kanë çuar në degradim të tokës, zgjerim të shkretëtirave, rënim të pyjeve dhe jetës së egër. Ekspertët shprehen se toka është kthyer nga një aset që lufton ndryshimet klimatike në një burim madhor karboni.
Shkencëtarët kërkojnë që abuzimi me tokën të ndalohet në mënyrë që të shmanget si nxehti katastrofik. Për ta zyrtarizuar këtë, po finalizohet një dokument mes zyrtarëve të qeverive dhe shkencëtarëve në panelin e Kombeve të Bashkuara për ndryshimet klimatike. Në të do të kërkohet përdorimi i karburantit që mbron mjedisin, mbjellja e bimëve që zvendësojnë plastikën si dhe rigjallërimi i jetës së egër. Gjithashtu, një kërkesë tjetër kryesore është mbjellja e bimëve që thithin dioksidin e karbonit nga atmosfera. Flasim për sportin tani, përfaqësuesja shqiptare e basketbollit për 18 vjeçar e mbylli aventurën në divizionin C të kampionatit evropian me medalje bronzi. Djemt kuqezin të drejtuar nga trajneri Lazimi triumfuan në finalen e vendit të tretë përballë San Marinos. Sfida u mbyll me rezultatin 66 me 58 në favor të Shqipërisë, me djemt kuqezin që arritën të përmbysnin disavantazhin në dy periodat e fundit të lojës. 18 vjeçarët tanë treguan kualitet, karakter dhe ide të qarta loje, duke bërë që festa në fundin e takimit të ishte e merituar. Për herë të parë në Egjipt është zbuluar sarkofagu i mbretit Tutankamon. Vari i mbretit të ri egjiptian bashkë me 5.000 artefakte do të jetë pjesë e muzeut të madh egjiptian që pritet inaugurohet vitin e ardhshëm. Për herë të parë, trupi i mbretit të ri Tutankamon është nxjerrë jashtë sarkofagut prej Floriri, teksa ka nisur zyrtarisht puna për restaurimin e tij që pritet të zgjasë 8 muaj. Zyrtarët egjiptian të antikiteteve zbulojnë për mediat sarkofagun e famshëm, vendosur tashmë në qendrën e Muzeut të Madh Egjiptian. Sarkofagu shtetëror, pjesë e tretë të tillave, u zbulua në luginën e mbretërve në Luksor. Është shumë i brisht dhe për të duhet patur shumë kujdes ta ministri i antikiteteve Khaled Anani, duke theksuar se për të kurrë nuk është kryer ndonjë ndërhyrje, që kur u zbulua për herë të parë pothuajse 100 vjet më parë. Ne kemi bërë vetëm ndërhyrjen e ndihmës, më pas e zhvendosëm varrin në muze. Është mbajtur në izolim për 7 ditë dhe nisëm procesin e tymosjes për 3 javë. Tani kemi 8 muaj në dispozicion për ruajtjen dhe restaurimin e tij. Sarkofagu dhe i gjithë thesari historik i koleksionit të varrit të mbretit Tutankamon pritet të jetë pjesa qendrore e Muzeut të Madh Egjiptian, të cilin zyrtarisht Egjipti do ta inaugurojë vitin e ardhshëm pranë piramidave të Gizës. Arkeologu britanik Howard Carter e zbuloi varrin e mbretit në luginën e mbretërve në Luksor në vitin 1922. Vari ishte i paprekur dhe në të gjendeshin rreth 5.000 artefakte, sende të Tutankamon, që do të zbulohen për herë të parë në muze. Sarkofagu në fjalë u transportuar në korrik nga jugu i Egjiptit drejt muzeut, ndërkohë vetë muzeu, në të cilin punimet vijojnë prej 15 vitesh, pritet të jetë gati në vitin 2020. Jemi në fund të ditarit orës 13, por përpara se të ndajemi, shohim edhe një herë bashkë titujt kryesor. Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Republikane i binden dekretit të Metës, dorëzojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për të regjistruar në zgjedhjet e 13 tetorit. Sot është afati i fundit zyrtar për të regjistruar në këto zgjedhje. Partia Demokratike nuk regjistrohet edhe pse e njeh si akt legjitim dekretin e Metës. 30 qershori për Ilir Metën jo vetëm është nul dhe tregon një anshmërinë e maxhorancës, por dhe leximi që i bën opozita është i gabuar sipas tij. Për Lulzim Bashën, zgjidhja e krizës kalon vetëm nga politikan me pranga në duar. Vritet me armë zjarri pronari i një lokali në Vlorë, djali Arben Beqirajt, si dhe një i afërm i tij mbetën të plagosur. Policia identifikon dhe shpall në kërkim 2 autorët. Presidenti amerikan dënoi ashpër sulmet ku mbetën të vrarë të paktën 29 vet. Urrejtja nuk ka vend në Shtetet e Bashkuara, tha kreu i shtëpisë së bardhë mes akuzave se ka përgjegjësi për dhunën. Shpërthen skandali i pensioneve të arta në Bruksel. Sipas një investigimi të Il Fatto Quotidiano, presidenti në largimi i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker do të ketë një pension prej 22.000 eurosh në muaj, ndjekur nga Federica Mogherini që do të marrë 20.000 euro. 1 në 4 qytetarë europiane kanë të pamundur të përballojnë pushimet. Sipas Eurostat, europianët që pushojnë më shumë janë suedezët, ndërsa ata që financiarisht kanë të pamundur të mendojnë për pushime janë rumunët. Përfaqësuesja shqiptare e basketbollit për 18 vjeçare mbylli aventurën në divizionin C të kampionatit evropian me medalje bronzi. Djemt të kuqezin të trajnerit Lazimi dominuan në finalen e vendit të tretë përballë San Marinos.
Këtu kemi mbritur në fund, përpara se të ndahemi, ju kujtoj gjithashtu edhe faqen tonë të internetit, a2cnn.com, aty do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.